patur disa polemika gjithsesi. Polemika lidhur me gjuhën e urrëties aty brenda dhunës, udhëzor një vajzë pra Kevina që doli për shkak se përdori një shuplak etj etj. Si u je përgjigjur këtyre? Sepse është edhe ky elementi delikat, po themi, që ju gjithsesi, qoftë një spektakël, duhet që të përcillni disa mesazhe pozitive, është ose të paktën kjo është një pritshmëri e publikut që të mos ketë atje shfaqje të pahishme ose shembuj toksicitet. Shembuj jo të mirë. Kjo është një format bendit që bashkon, si më thën, VIP-at. Po kjo nuk ka lidhje edhe për mua që nuk jam VIP. Nuk ka lidhje nëse ti i fut njerëzit rri 24 orë, patjetër që vjen një moment që do harron edhe kamerat, patjetër që vjen një moment që zhvishesh nga VIP ose nga profesioni si aktor ose si këngëtar ose çfarë do që ti jesh dhe pastaj ti del tek vetja jote dhe ti tregon karakterin që ti ke. Pra, kjo është me format 24 orë dhe patjetër që do ketë edhe nga këto elementet edhe patjetër që njeriu mund dalë nga vetja, por kjo është një format që ka rregullave. Nëse ti nuk respekton këto rregulla, vini moment që ti do dalësh patjetër. Ne se shkruajmë shumë edhe në privat që pse doli Kevina, pse si erdhi, njerëzit janë kthyer në tifozëri dhe kjo është gjë fantastike, kjo është gjë shumë e mirë normalisht. Po kanë ata që thonë edhe që ka personazhe që nuk janë VIP-a dhe ndoshta nuk do duhet ishin fare në atë shtëpi dhe prandaj bëhet të gjithë kjo mesele si rasti i Kevinës me shuplakën dhe momente jo fort mira. Çfarë ke për të thënë? Është gjë subjektive. Ti mund të më thuash mua që jam VIP, mund të them ty gjithë ditën që nuk jam VIP. Kjo është varet se si shikon ti personazhet ose si shikojnë njerëzit personazhet. Ajo që është e rëndësishme që edhe sa do VIP që ti jesh, s'ke do që të futesh. Natën e parë njerëzit normalisht thonë po pse VIP ky, pse VIP ai. Por pas 24 orëve e gjithë kjo VIP i zhvishet dhe dil përpara njeriu dhe ky është një format që nuk është se konkurrojnë kush është këngëtar më i mirë me një aktor tjetër sepse këto janë dy gjëra që nuk përputhen bashkë. Pra, ky format është që tregon anën njerëzore dhe anën e karakterit, anën e personalitetit. Dhe kur vjen pjesa pastaj që fare se sa njerëzit, kjo është një lloj me temperament, kjo është një lloj me emocione, edhe varet se sa ti je i fortë për ta përballuar gjithë këtë presionin, sepse është shumë e lehtë që ne nga jashtë themi që pse i tha ai ky, pse tha ky. Por edhe ne, po të na veshë kamerë, 24 orë mund të vinë një moment që edhe mund shajmë, edhe mund dalim nga vetja. Pastaj kur ne kalojmë raste ekstreme, patjetër që bëhen me masa dhe ti vendime. Po, keni marrë dhe masa, po, siç ishte edhe kjo e fundit ku Arbana tha në Prime që për çdo të sharë, pra të ofenduar, dhunë verbale, tjere, tjere, hiqen 2.000 euro nga çmimi i madhë. Sa kanë betur deri tani? Po pra... Shtune ndo e zbulojmë. Grafikun e dhe... Dhe kanë patur dhe komente që se kanë pritur mirë këtë gjënë. Por, nuk u përqenë, sigurisht, janë para në lojë. Pa tjetër, dhe nuk është asi gjë e keqe që dhe... Ai vendimi që mori vllai i madh është një gjë e mirë sepse janë reduktuar jashtëzakonisht shumë fjalët fyse, fjalët jo të përshtatshme dhe ka bërë mirë dhe mbase njerëzit kur i prekin te xhepi vet janë më ndërgjegjësim për pra të bërë një lojë. Sanksione. Po, tu sanksione. I provuan gjithë mënyrat, edhe Big Brother i provoi gjithë mënyrat dhe ata përsëri i përsërisnin, kështu që ne u mor ky vendimi që ulet dhe tani është shumë më mirë. Edhe që doli Kevina, edhe neve po të na pyesin si staf jemi shumë të keqardhur pse doli, sepse është pjesë e skuadrës tonë. Pra, u eliminu, si një ndeshje futbolli që merr karton kuq. Pra, trajneri nuk është lumturoj që futbollisti vetë ka marrë karton kuq. Pra, kështu është edhe kjo puna këtu. Janë lojtarët tonë që ne i kemi aty dhe ne gjithë secili bëjmë maksimumin që shkojnë më lart. Dhe pastaj se kush del, kush i ikën, pastaj nuk e marrim ne këtë vendim. U përshëndetet me Kevinën fare ajo. Eduard, u përshëndetet me Kevinën se nuk është e pam. U përshëndetem. Kevina atë natë nuk është se erdhi në studio sepse ishte shumë e ngarkuar emocionalisht. Ishte mërzitur. Po, ishte mërzitur emocionalisht, normalisht është ngarkesë shumë e madhe që ti të kesh gjithë atë presion. Por tani me sa kemi komunikuar me të, është mirë dhe besoj që do vinë në studio dhe do flasim për atë eksperiencë e saj.